أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندلم ذلك الدليمة تقويمة الله عز وجل، صلوات السلام على محمد عليه الصلاة والسلام. سيد ظاهر شومي سنة راسل بارسة نفلو ما لدو ديرسن هاتمس komentojmë diçka nga libra Allahut Azza wa Jalla apo nga çështjet e fikut apo besimit islam. Realisht u dorë sot me qenë surja El Mesed për grupin e ri, mirë po për të disa jeni dy grupe bashkë, vazhdojmë aty ku kemi mbetë me grupin e vjetër, ma ta që janë pra kam mesi i Kur'anit, me surën e radhës e cila rënditet në Kur'an me numër rënduan 102. Aja surë titullohet apo emërtohet surja e të kethur. Kjo surë në vetë është surë madhështore dhe përmban mësime madhështore, anë pse ka vetëm të ajete të shkurtra, mirë po këto ajete në japin me kuptu mesazhe madhore se si njerëzit në përgjësi garojnë dhe jepen pas dunjas, se si shumisa njerëzve e harrojnë Allahun Azza wa Jalla, si shka kjo bukurive të kësaj bote dhe me çka realisht njerëzit preokupohen. Pra këto na tregonë Allahu Azza wa Jalla, i cili i ka kriju krijesat dhe din se çfarë ato kanë qef dhe dëshirojnë. Tha Zoti Xhelalu Ala, elhakum at-takathur, ju preokupoj juve shumë, pra ju ka hutu rivaliteti për shtimin e gjërave, konkretisht shtimin e pasurisë dhe fëmijëve. Hatta zurtumul maqabir, do të vazhdoni në këtë gjendje të mjerueshme dhe jo të mirë derisa ti vizitoni varrezat ose vizit për ta kujtuar vdekjen ose kur njerëzit vdesin dhe përfundojnë këto qëllime. Kella saufa ta'lamun, gjithsesi do ta kuptoni, do ta merrni vesh se dallash keni qenë. Thumma kella saufa ta'lamun, madje shumë shpejt do ta kuptoni një realitet të tillë. Kella law ta'lamuna ilmal yaqin, fata Allahu azza wa jall, asikur ta dini të vërtetën me siguri. Letarun në lëgjahim, dhe sigurisht do të shihni zjarin flakrues. Thumme letarun në ha ajnë lë jakin, pastaj do të shihni atë me sirin e siguris dhe bingjes. Thumme letus elun në jome idhin arin në ime, pastaj keni për të pyetur para Allahut Azza wa Jall për të mira që Zoti Xhelle Uala ua ka mësuar juve gjatë qëndrimit në këtë mod. Surja të ketur, pra me numër rëndur 110 bytër në Mekje ka zbritur kjo sure, dhe shkaku i zbritjes së kësaj sure kanë thënë ulemaja ishte për shkak se kishin qenë dy fise Kurejsh, dy familje, dy gjaka nga fisi Kurejsh, pra përkësisht fisi Benu Abdimenef edhe fisi Benu Sem, dhe këta dy fise shueshin tek njerëzit tek ai vend mbylladirën, shueshin se garonin shumë me një e tjetrin për shtimin e pasurisë. Bile bile atë që ashpër u bo gara me këtyre dy fiseve, sa që garonin edhe për numrin e madh të vdekurve të tyre, duke i regjistruar dhe krenoheshin me të vdekurit nga mesin e tyre për shkak numrit të madh Allahu na ruajt. Për emërtimeve të kësaj sure, para për tyre është e të kethur. Emërtimi i dytë el hakum të kethur, ju preokupoj juve garimi edhe shtimi në gjërat të kësaj bote. Edhe emërtimi i tretë i kësaj sure është El Maqbara, pra surja e varrezave për shkak se përmenden varrezat. Kjo sure na jep me kuptu se njerëzit në përgjithësi janë preokupuar me çështjet e dunjas, konkretisht me shtimin e pasurisë dhe fëmijëve. Në vend se të binden në adhurim ndaj Allahut Azza wa Jall, ata pra do thot vazhdojnë në këtë garim jo adekuat derisa të uvi atyre vdekja, edhe derisa vjen koha që të merren llogari edhe të vendoset për ta përfundimisht, ato të jenë xhenetlia apo xhenemlia, Allahu na ruajt. Andaj secili prej neve e vet vetën e vet këto të mira që na ka dhënë Allahu Azza wa Jall, ai po i shfrytëzojmë pra si mjet për të qenë më afërti, apo i shfrytëzojmë këto të mira pra për t'u afruar te Zoti Xhelle Uala. Pjesa e parë ajetit apo ajeti i parë, elhekum at-takathur, ju ka hutu rivaliteti për shtuar, pra ju ka shmang o ju njerëz kyra rivaliteti keq, pra përpjekja për shtimin e pasurisë dhe fëmijëve
ju ka shmon nga një qëllim final, qëllim madhështor ajo është adhurimi i Zotit xhallahu ala. O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fa Allahu nuk e ka krijuar njerëz dhe gjinë përqendër për vetë të më adhurojnë mua. Hatta zurtumul maqabir. Derisa të shkoni në varra, pra derisa të vdesni, të hyni në varrat e juaja, ju nuk do ta kuptoni realitetin drejt. Kella sawfa ta'lamun, derisa ti do ta merrni vesh, do ta kuptoni se nuk ishte rrugë e duhur dhe nuk ishte udhës që me ju shmang adhurimit Allahut azza wa jall edhe me u angazhuar me këto gjëra. Do ta kuptoni shumë tushmërinë këtij përfundimi jo të mirë nëse për Allahut azza wa jall. Thumma kella sawfa ta'lamun, madje sa shpejt do ta merrni vesh, pra nuk do të ikje kjo çështje pa kuptuar drejt, pa marrë vesh drejt. Kella law ta'lamuna 'ilma al-yaqin. Fat me të vërtet sikur ta dinit ju me siguri, do të bindesh te Allahu Azza wa Jall. Dhe po ta kuptoni drejt se Allahu do t'ju ringjall, do t'ju shpëlbejë në bazë të veprave tuaja, kjo kuptim apo kjo bindje nuk do t'ju hutonte juve nga adhurimi i Allahut për të marrë me këto gjëra. Pastaj vallahi vazhdoi ku thotë do ta shohin xhallimin e xhehenemit dhe do të bindeni me plotësisht për të, e pastaj do të vini para madhrisë së Zotit xhallahu ala edhe do të jepni llogarisë kush çka ka punuar. Prekupimi pra jon final në këtë botë nuk godon asnjëherë vetëm me qenë me grumbullu pasuri apo me grumbullu dohon fëmijë edhe me u krenu me ta, pra para njerëzve me nënshmua ata që kanë më pak fëmijë apo që s'kanë fëmijë. Me në shumë ata që s'kan pasuri apo kanë më pak se ti prasuri, nga se kjo çështje është ndaluar fetarisht dhe është prej çështjeve të qortuara dhe prej veseve të ulta të moralit. Pastaj sa i përket grumbullimit të këtyre gjërave që i ka thënë Allahu Azza wa Jall, dhe nëse këto gjëra realisht bëhen shkak dhe sebeb me u lëgun nga feja e Zotit dhe adhurimi Allahut Azza wa Jall, atëherë kjo grumbullim është grumbullim i keq, pra jon arma më të forta që zakonisht një përdor shejtani i mallkuar, armiku jot i përbetuar kundër teje ndaj Zotit xhallahu ala, për të bërë ty që më të largu nga Allahu edhe më harru botën e amshueshme me menduar që kemë jetu për gjithmonë në këtë dunjë derisa të vi vdekja befasi. Gjithashtu besimtari duhet të qenë vazhdimisht vigjilent dhe të mendoj për përfundimin e tij. A do të ketë përfundim afu të mirë apo do të ketë përfundim të keq, duke lutur Allahun azza që Allahumma rzuqni husnul khatim wa a'udhu bika min su'il khatim. Zot më mëson një përfundim të mirë, edhe më ruaj nga përfundimi i keq. Nga se nëse është kidert, normalisht që pastaj besimtari prekupohet me gjëra që e ka porositur Zoti xhallahu ala. Gjithashtu ata të cilët ja ka tregu Kurani për ta dhe historia islame që janë prekupuar me shtimin e këtyre gjërave dhe këto gjëra kanë larguar nga rruga e Allahut azza wa jall, ata kanë pas përfundime jo të mira as në këtë botë. I ka largu kjo çështje nga pendimi, i ka largu nga namazin, i ka largu nga nënshtimi ndaj Zotit xhallahu ala. Gjithashtu prej çështjeve që na jep neve me kuptu mallështinë e kësaj feje është që na ti meditojmë argumentet edhe mrekullitë e Zotit xhallahu ala. Për shembull ata që punojnë në mjeksi kur i bojnë aparaci njerëzve dhe e nxjerrin zemra prej trupit, ka për tyre që kërë e kam pojët zemrën se është një copë mishë dhe s'ka kur zhonë të omrena, kush e bon këtë zemrën me levizë dhe me funksionun këtë formë, e kam kuptu që nuk mundë dhe me bua s'kush pos një krijues madhështora, jashtë Allahu Azza wa Jall, dhe si shka kiksaj i këti meditimi, pra e kam pranu islamin. Edhe kitabun Mubarak, kitabun Azzallahu Mubarak, kun lijet dhe beru ajeti hi, u lijet dhe kërë ullu lëlbëb. Fa Allahu, ki është liber, që na kemi zbrit, si është i bereqetshëm, dhe që duhet i meditoni ajetit e ti, edhe të meditë mësojnë mësime ata që kanë logjikë të shëndosh. E gjithashtu prej çështjeve që na japin neve me kuptu që kjo dunja është e përkohshme dhe duhet të jetë urë e cila na mundson me kalu botën tjetër dhe mjet me shfryzu edhe me fitu botën tjetër është edhe përkujtimi se një ditë kemë vdek. Sado që të kesh pushtet, kesh pasuri, sado që të kesh bukuri, të kesh dije, një ditë kemë unda befasi nga kjo dunja dhe kemë shiu vdekjen që kanë shiu gjitha krejtësit e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu prej çështjeve është shpërblimi është sipas llojit të veprave. Andaj ai i cili kujdeset normalisht ka më pas shpërblimin nga Allahu Azza wa Jall. Ai i cili neglizhon ka më pas dënimin nga Zoti xhallahu ala. Besimtari vazhdimisht larguhet nga gjunohet, për shkak se gjunohet ja arsojnë atij këtë botë, edhe e rrezikojnë atij botën tjetër për të shpurr në zjarmin e xhehenemit.
dhe larguat besimtarin nga çdo gjë që e kundërshton urdhin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu çështja në botën tjetër nuk përfundon vetëm me llogaridhënien për veprat e mira dhe të këqija, por ka më pas llogari edhe për çmira që Allahu azza wa jall t'i ka dhënë, ushqimin, veshmbathjen, shtëpinë, kerrën, telefonin. Gjitha këto të mira që Allahu t'i ka dhënë mendjen dhe kështu me radhë, kemi dhënë llogari për to para Zotit dhe xhelle wala jashtë llogarisë në vepra. Gjithashtu besimtari duhet, edhe është prej çështjeve kryesore të besimit që më besu, se një ditë kemë vdekë, që kemë dalë me dhon llogari për Allahu azza wa xal, edhe që kemë u pyet para Zotit xhelle wala, nga se kështu na ka lajmëruar Allahu azza wa xal. Këto mësime që kanë sekulë moja, çush më zbatu sparin veten tonë dhe pastaj tek familja dhe shoqëria. Për elementeve që na japin neve edhe na mundsojnë me u largu pak edhe mos më dhon shumë as dunjas, janë dy elemente. Elementi i parë është kujtimi i vdekjes dhe elementi i dytë është pra vizita e varrezave. Se përket kujtimit të vdekjes, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam në hadithin e vërtet, udhkuru hadi mal ladhat, por kujtone atë që u shkatron kënaqësitë e kësaj bote. Ajo është vdekja. Edhe hadithi që e ka shënuar Imam Muhammedin e Musnedin e tij, dhe hadithi është i vërtet, tha pejgamberi se kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur, ju pa të ndalu më ardhë me i vizdu varezat, fezuruha, fe inneha ju dhe gjeruku me lakhire, vizdoni varezat nga sa to u apërkutojnë ahiretin botën tjetër. Se përket familjes duhet që më ullë me ta edhe me ju tregu që dhe hëndë ka marrë kua dhe kemi edhon logëri për Allah të zëgjel, dhe se garimi në gjiret e dunjas vazhdimisht në ditë nuk është uzim fetar, por është kurth e shëtanit të malkuar, që kjo kurth pasaj në lërgon nga Zoti xhelle uala, sidomos në kohën ku kanë mbizotru çështjet materiale, pra në kohën që ne po e përjetojmë dhe jetojmë. E lutem Allahun që të kuptojmë drejt këtë çështje. Ajeti mësimi, elhamdulillahi rabbil alamin.